licencierin ato në pa, cilësinë e tyre, priardhin, seleksionimin. Jo, them për to të famshmit shpit në thonjë zakte nga ne, për shumë. Ajo është mënyrë të bërit tregti. Unë them gjithmonë us do bëm asnjëherë i pasur, sepse harxoj shumë amaramend se për pritjet e njerëzve, për respektimin e njerëzve dhe për zgjedhjen e produkteve. Pastaj koha do e tregoj se kush ka pas të drejtë apo jo. Shqipëria tani është një moment historik, ka më vërtet shumë punë në drejt turizmit, të gjithë lokalet punojnë. Kush do të jetë i zoti të hyjë në rrugën e tur dhe të mbjetoj kohë transformimeve epokale që po ndodhin tek burimet njerëzore, tek produkt, tek bujqësia, tek gjithpritja, tek marketingu ndërkombëtar, se tashmë nëse do të kemi një hotel në Bregdet, nuk është vetëm marketingi i brendshëm, do të jesh dhe i zoti në nivel ndërkombëtar që të thithësh klientët, sepse rryma do mbaroj kjo që vi nga rruga, pastaj do të marrësh ti të sjellësh në hotelin tënd. Ndërkohë, zoti Staffa, kur flasim, kur vjen puna për turistët e huaj, pak duan të dinë për këto problematikat që ne i shohim, se i shohim për shembull nga vendet jashtë si janë edhe bëjmë diferencën me Shqipërinë. Ata thjesht thonë që pritse që nga ushqim shumë herë më i shishëm se sa ai që provojmë ne, dhe më i lirë, edhe me kaq mjaftohen. Po, natyrisht ato kanë një kulturë tjetër, edhe nuk mund të besojnë të kundërtën asaj që bëhet këtu, sepse ato psikologjikisht janë mësuar, janë edukuar, janë rritur me standarde, me rregulla, me kontrolle. Ato nuk e supozojmë për shembull që ti mund të kesh gatuar sot, mund të ketë ngel një ushqim në një restorant, edhe mund ta hash 3-4 ditë ku shkojnë 5 veta, 10 veta, i fut një të ngrohur, një të freshë dhe e zgjidh që ushqim freskët. Pastaj këtu kanë më fjalë turistët kanë natyrën për të lëvizur shumë. Dhe pas lëvizjen atë ajo lodhja fizike një tjetër, eksplorimi, ajo kuptim asaj ato kënaqen duke eksploruar më shumë duke parë, pra është diçka e panjohur dhe kur vjen i lodhur, natyrisht kur të haj ai i duket sikur diçka po shijon. Pastaj në mënyra të tilla, mënyra se si servirën këtu, këtu të bën fjalë kuptimin se kulturës po bën se ke për të hangër ato ushqimet më të mira të botës. Nëse në fund fare kur ti kesh po ta pyetësh kur të largohet ose në mënyrë konfidenciale, pastaj ai fare mirë psikologjikisht i kanë zier ato pikat e dobta. Dhe thotë jo me menet vetë, ai thotë unë ai nuk rikthehet më aty. Ai nuk do thotë që ishte e keq, sepse bota nuk e ka këtë kuptimin që të kontestojë, as të vjerë të tankohet. A i thjesht, vjallë me busjeshtje, ta thotë, kjo nuk është shumë e shishme. Dhe po thash, nuk është shumë e shishme, dhe thotë që është problematik dhe nuk le fare. Nëse në shqiptarët kemi ma të gjuhën të kulturën tonë. Dhe kjo është problemi, se këtë kemi thënë edhe për turizmin dhe për plajët, që okej, vinë, pak fejnë, prapë, i një t'i vëndë. Kjo është pjesa regulatore, pra, nëse e supozim nga Golemi, deri në Kavaj, ku që të duen 80 restorante, ku që ka dhënë ato leje, të ushtrim të aktiviteti një biznesi privat, barës kjo është ajo që po thotë edhe zoti kur kapaciteti, kur kapaciteti, kur kapaciteti, fare thjesht mund të jetë për 10 restorante, 10 restorante tjenë me standarde, tjenë me kritere, tjenë me njërën, tjenë me kapacitete. Duket utopike këtu. Sepse absolutisht utopike. Po vetë le të ngelemi pak zë shaka edhe tek. Jo, duhet të them diçka, i njëti pronar, pra i njëti ashtu, ai mendon se ka bler edhe pjesën tjetër rrën dhe detin përpara. Ai merr një 2-3 veta si të fort, i mba mas vetës, edhe shkon në vjerë vendosë edhe ato shazdonet e vetër, palon pjesë publike. Nuk le edhe të kalosh, nuk le të vendosh dhe i qadrë, nuk le të ulesh edhe në pas i halë, që të ulesh 2 minuta në kuptime sa. Osh di shka gjithi pra, abuzime me shmim në shazdoneve, abuzime me shmim në ushqimeve, palgurit pjesë në cilësis, abuzime me shmim në hotelit, shmim në hotelit. Po, le të ngelimi pak, zotë Staffa, ju lutëm se kemi dhe pak kone kofilit të fizu. 4 abuzime nga i njëti subjekt. Atër, ngelimi të qmime që ju thonit, abuzimi me qmimet, abuzime dhe qmime të restoranteve, do me thënë, është abuzim, apo ndosht a i që e bëng të biznes, është detyruar të ketë qmimet e larta, sepse i kushton produkti, i kushton qeraja, i kushton punonësit. Këtu më duhet të ndajem nga profesori. Cili është këndërshme? Një arsye shumë thjeshtë, sepse e para, e ciku pak për para, po le ta themi të është, neve edhe pasta në kushton dy fish. Pse ju kushton dy fish? Se është import. Okej. Që do të thotë, në që se neve importojmë mishin, importojmë qumshin, importojmë pastën, importojmë, ne nuk undalim më lirë se sa në Itali. Dhe besoj që këtu bjem dakord edhe me shef Fundimin, që pritse neve nuk mund të kemi këto çmime që kemi sot. Sepse neve çdo gjë importojmë. Përveç se lakrave, domateve, trangullit e këtyre të tjerë. Që do të thotë, ne duhet të jemi mirë në sallata, logjika vetë ta thotë,
Dhe pastaj tek ato tjerat neve edhe salmonin normal që është importi, po e marrim me çmim dy fishe që merr greku. Po kështu dhe oktapodi dhe na dalin çmimet. Kur na dalin kur bëjmë kosto, dalin më shumë se në Greqi dhe vin grekët dhe thonë, "Ah, po shumë shtrenjtë keni oktapodin."